Për cilësi e restaurimit të urës së mesit nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, një prej monumenteve më të bukura të kulturës, mund të konsiderohet i përfunduar. Ndërhyrja në të ka qenë komplekse, duke përfshirë edhe ambientin rreth saj përmes vendosjes së kaldrëmit. Specialisti i drejtorisë së shërbimeve të punëve publike në Bashkinë Shkodër dhe njëkohësisht restauratori Petrit Bilali tregon rreth detajeve të kësaj ndërhyrjeje dhe instalimit të ndriçimit. Është bërë plotësimi komplet i fugaturave të urës në të gjitha segmentet dhe në të gjitha pjesët e saj, rregullimi i kunetave të ujit të shkarkimit, kapuçimi i parapetit urës në mënyrë që uji mos të depërtojë në monument. Ndriçimi është instaluar nga ura e re që ndriçon urën e vjetër dhe nga poshtë. Vetëm 8 kilometra larg Shkodrës, ura e mesit mirëpreh çdo ditë vizitorë të shumtë, ndërsa përfundimi i restaurimit të saj pritet të ketë ndikimin e vet pozitiv. Më pëlqeu shumë ura e mesit dhe mund të them se u mahnita nga ajo çfarë pash këtu. Shqipëria në tërësi është një vend i bukur. Ura e mesit është ndërtuar nga Mehmet Pash Bushati në vitin 1768 dhe është ura më e madhe që mbetet nga periudha Osmane në Shqipëri. Elementet e saj e bëjnë këtë urë jo vetëm piktoreske, por edhe me vlerë arkitekturore.